Festivali i këngës napoletane, një orë ndryshë si Festivali i Napolit, është një konkurs i cili ka lindur në Napoli në vitin 1952 dhe ka vazhduar deri në 2004. Shfaqet nga 1952 deri në 1970 dhe edicioni i vitit 1981 janë transmetuar nga Rai, ndërsa nga 1998 dhe 2004 janë transmetuar nga Rete 4. Ky festival zhvillohet në shumë vende të botës si Itali, Amerikë, Angli, Rusi, Spanj, Brazil, Greqi, Australi, Ukrajin. Këtë vit, mërim për erë të parë në Shqiprinë në qytetin e Durësit në organizimin e presidentes së shëqatës kulturore, një humor, sound, lulljeta i strefi. Drejtorë artistik e eventit është Gjuzepe Palumbo, njërë është edhe fituës i festivalit të Napolit në vitin 1998 në Itali. Aktiviteti do të shvillot ditën e shtunë në datët 19.7. në orën 18.00 të këtë atri Aleksandr Mujësiu Durës pa pranin e publikut, duke respektuar të gjitha regullat e protokollit të Ministrisë të Shëndecis, por do të transmitohet drejt për së drejti në televizion. Në këtë festival do të marim pjesë artist shqiptar që do të këndojnë këngë të përzjedhura napoletane.